acar dhe diell mos dili nga shtëpia pa dëgjuar për motin. Shërbimi meteorologjik parashikon se kjo fundjavë mbi vendin ton pritet të jetë me mot të kthjellët, por me temperaturat ulta dita shtum pritet të ketë mot të vranët me reshje shiu deri në orët e para të mëngjesit, por më pas do të mbizotroj mot i kthjellët. Ditën e diel, orët me diell do të mbizotrojnë në mesin më të madh të vendit. Era do të jetë nga kuadrati veriut me shpejtësi mesatare deri në 10 metër në sekondë, e cila hera herës pritet të fitojë shpejtësi deri në 20-25 metër në sekondë, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 4 deri 6 pallë.